Gjatë ditës sotme ka nisur puna që në mëngjes për sa i përket dezinfektimit të institucioneve arsimore. Sa grupe keni në terren dhe si është përqendruar ky aksion? Është vërtet, sot që herët në mëngjes ne kemi filluar me dezinfektimin e të tjerë objekteve arsimore, por dhe jo vetëm arsimore, dhe objekte të tjera si OSHE, Qezin, që kanë bërë kërkesa pra institucionit bashkisë për dezinfektimin e ambienteve të tyre dhe kryesisht ambienteve kur ka përqendrime të popullatës për nevojat veta dhe për të kryer shërbimet që këto institucione ofrojnë. Ne së aktualisht në teren kemi 4 grupe pune që po operojnë në të gjithë, siç thash, objektet arsimore, kopshet, çerdhet, po bëhet dezinfektimi i gjithë sipërfaqeve të tyre dhe desha theksoj që ky dezinfektim nuk është i pari në që bashkia kryen, ky është dezinfektimi i dytë për këtë periudhë kohore sezonale që kryet në mënyrë periodike nga bashkia dhe në darkë, në mbrëmjen rreth orës 9, ne do të kryejmë dhe dezinfektimin e të gjithë ambienteve të jashme, si sheshe, parqet, vend pushimet, rrugët, trotuaret, të tërë ambientet e dhe sipërfaqet e bashkisë së Fierit. Sot në darkë do bëhet një aksion i përgjithshëm me të tërë grupet do grumbullohen dhe do bëhet një aksion i përgjithshëm për të bërë dezinfektimin e dhe për ta kthyer qytetin e Fierit në një qytet të pastër siç ai e meriton. Janë kapacitetet njerëzore dhe edhe preparatet e nevojshme apo pajisjet e nevojshme për të kryer këtë dezinfektim? Po. Ne pranë drejtorisë tonë ekziston një sektor i dezinfektimit. Dhe për të qenë edhe më të kompletuar, ne kemi ofruar nga kemi marrë nga sekretaria për trajnimet e nevojshme personave, kemi bërë blerjen e materialeve bashkohore për të bërë këto dezinfektime me pompa elektrike që e hedhin edhe atë preparatin e hedhin në formë tymi, jo të përqendruar. Kemi në bashkëpunime me drejtorinë e shëndetit publik kemi marrë të gjitha raportet që duhet të përdorim për ambientet e mbyllura, ambientet e hapura dhe jemi mendoj që jemi të gatshëm dhe jemi të sigurt që ky dezinfektim që ne po i bëjmë qytetit të Fierit do jetë rezultativ. Faleminderit.